Prokurorët amerikan pritet të hapin hetim federal për vrasje lidhur me vdekjen e një oficeri policie i cili humbi jetën nga plagët e marra kur mbështetësit e presidentit Trump sulmuan Kapitolin të mërkurën. Ai bëhet kështu personi pest që humbi jetën për shkak të trazirave apo jo? Por, Dina, është fjala për oficerin e policis Brian Sicknick, i cili u plagos ku për përleshej me protestuesit brënda trazirave, gjatë trazirave të së mërkurës. Njoftimi u bën nga policia e Kapitolit. Policia tha se ai ishte i shtruar në spital, i sëmur rënd dhe nuk mundi t'i përballoj dot plagët. Por, nga videot, desha të them që janë publikuar deri tani nga burimet të ndryshme pas ngjarjeve të së mërkurës, me sa duket del dhe në shikojmë dhe nga këto video të publikuara që ngjarjet ose zhvillimet brenda në Kapitol atë ditë kanë qenë shumë dramatike se sa mendoj më parë, dhe policët brenda ndërtesës janë ndeshur me një dhunë të pashëmbullt me njerëz që siç është njoftuar më vonë kanë qenë edhe të armatosur disa prej tyre. Sulmi ndaj Kapitolit ka detyruar deri tani dorëheqjet e tre zyrtarëve të lartë të sigurisë së Kapitolit, për shkak se nuk mundën të ndalnin dot sulmin, dhe kjo ka bërë gjithashtu që ligjvënësit të kërkojnë një rishikim të gjitha operacioneve dhe një informacion të hollësishëm nga FBI-a mbi atë që ata e quajtën një sulm terrorist në Kapitol. Protestuesit u nxitën, siç dihet, nga presidenti Donald Trump gjatë një tubimi pranë shtëpisë bardh që të marshonin drejt Kapitolit, ku ligjvënësit atë ditë duhet konfirmonin fitoren e Joe Bidenit në zgjedhjet. Madje zoti Trump tha në tubim se do të shkonte edhe vetë me ta në Kapitol, gjë që ai nuk e bëri. Pastaj turma depërtoi me shpejtësi nëpër barikadat e policisë, siç mund ta shikoni edhe në këto pamje nga dita e mërkurë. Më pas turma theu dritaret dhe hyri nëpër salla duke i bërë ligjvënësit që të largoheshin. Ishte një protestuese bardh që u qëllua për vdekje nga policia e Kapitolit dhe janë bërë 10 arrestime. Tre persona të tjerë gjetën vdekje gjatë protestave dhe ligjvënësit nga të dyja partitë thanë se do të bëjnë hetime se si u lejua që të ndodhte një gjë e tillë, një të lejohej shturma pra që të hynte brenda dhe të vandalizonte ndërtesën. Po, janë hetimet e policisë, ndërkohë disa nga protestuesit që sulmuan Kapitolin u pushuan nga puna të enjten, pasi ata që po hetojnë krimet në internet publikuan identitetin e tyre. Si ka funksionuar ky proces? Procesi po funksionon deri tani, me sa dim departamenti policisë Washingtonit ka publikuar foto të njerëzve që morën pjesë në trazirat e smërkurës, ata duken qartë në disa video, në foto të asaj dite, dhe ka njoftuar se do të ngrejë akuza ndaj tyre. Deri tani dihet se 68 persona janë arrestuar në trazira ose për shkak të dhunës në gjatë ditës së mërkurë. FBI-a gjithashtu i ka kërkuar publikut ndihmë për të identifikuar protestuesit, një thirrje kjo që ka krijuar edhe shqetësime në mediat sociale, në ndritën e një mbulimi të gjerë të ngjarjes, duke përfshirë selfie të postuara nga pjesëmarrësit, video të mbështetësve të presidentit Trump që kanë qenë në hotelet e zonës së Washingtonit gjatë asaj dite. Disa individ që ishin fotografuar më parë në tubimet e zotit Trump dhe mbështetësit e lëvizjes së teorisë konspirative QAnon u identifikuan me njerë, detektivet e internetit i kanë përqendruar tani vëmendjet e njerëz të tjerë, sepse FBI-a vazhdimisht i mban në qendër të vëmendjes persona të tillë. Pra, detektivet tani i kanë përqendruar përpjekjet për të gjetur dhe njerëz të tjerë që nuk kanë mundur të identifikojnë më parë. Po, me kamerat e mbikëqyrjes, sigurisht. Ditët e fundit ka patur i lirë një seri dorëheqësh nga administrata e presidentit Trump, tani që mbeten vetëm 12 ditë nga inaugurimi i presidentit të ri. Ç'u mund të thuhet për këto dorëheqje? Po, është vërtet ka patur një val dorëheqësh, deri tani kemi dy sekretare të kabinetit të zotit Trump dhe këto janë dorëheqjet më të rëndësishme se thua deri tani. Është Elaine Chao që shikoni në këto pamje, sekretare e tregtisë, e cila e transportit, e cila dha dorëheqjen ose të paktën tha se do t'jap dorëheqjen ditën e hënë, dhe
dhe veç asaj kemi sekretaren e arsimit që është Betsy DeVos, e cila I shkroi dje një letër presidentit Trump. Në letrën e dorëheqjes ajo fajsonte presidentin për nxitjen e tensioneve që çuan në sulmin e dhunshëm dhe I shkroi presidentit se nuk ka dyshim për ndikimin e retorikës suaj, siç thoshte ajo mbi situatën dhe kjo ishte një pikë kthese për mua. Nuk është e qartë nëse do të ketë dorëheqje të tjera nga zyrtarë të këtij rangu, por deri tani Rudina ka patur dorëheqje nga zyrtarë të rangjeve më të ulta brenda shtëpisë së bardhë, siç ka qenë për shembull ish sekretaria e shtypit e shtëpisë së bardhë, Stefani Grisham, nëse mund të përmendim disa, e cila ishte edhe ndihmësja kryesore e zonjës së bardhë, Melanie Trump. Faleminderit Iliri, ishim në lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Iliri Kanomi.